Një aksident është regjistruar mes ditës në kësaj saj të hënë në Lezhë, si pasu e përplasit të rëmjeteve, kanë mbetur të plagosur dy persona. Aksidenti është regjistruar në MAB, ku shtetësi fëcolaj në ndretimin e mjetit me targa AB-423HP është aksidentuar në mjetin me targ AB-392BN me drejtu shtetësin Azusi dhe me mjetin me targ AB-515HI me drejtu shtetësin Asaraqi. Si pasoj, dy persona nisë për kontrol mjekësor për në spitalin rinal të Lezhës, si pas borimeve, fatmirësisht ato ndodhen jashtë rrezikut për jetën.